Gjithashtu duhet parë dhe duhet llogaritur për këto lloj rrugësh, duke qenë se neve kemi të bëjmë hyrja në rreth rrotullim, kemi të bëjmë me një rrugë interurbane dytësore ku shpejtësia maksimale e lejuar është 80 km/h. Për të lloj gjëje, duhet bërë llogaritja me shpejtësinë 80 km/h. Çfarë force fiton një automjet? Dhe gjithashtu entet pronare, enti pronar i këtij rreth rrotullimi duhet kish parë parasysh edhe këndin e ngranimit të dy trupave, cili ishte automjeti dhe rreth rrotullimi. Që do të thotë? Duhet të shumë marë parasysh, ne shikojmë që këndi nga nimit është pëthuese 90 grad. Enti pronar i rrugës ose implementusi i këti lloj projekti duhet kështë e marë masa dhe duhet kështë e bërë logaritje inxinjerike me këndi 90 grad dhe me shpejtësinë e lejuar 80 km/h të gjendet çfarë force duron ky lloj barrier mbajtës. Por jo vetëm, sepse kjo është një rrugë interurbane dytësore ku këtu janë të destinuara të lëvizin çdo lloj automjeti, po flasim nëse do ishte një... Që këto janë teste, zoti Likaj? Po? Nuk mendon që këto janë teste që duhet jenë bërë për para se të vendoset kjo lloj barriere në atë vend? Logikisht duhet jenë teste të bëra për para. Më falë, këto janë teste që nuk bëhen në teren. Ka programe inxhinierike ku bëjnë llogaritje eksakte dhe bëjnë simulime eksakte në lidhje me rezistencën e këtyre lloj materialeve. Që do thotë, ekzistojnë programe inxhinierike si SolidWorks, roboti Tekla e kështu me radh, të cilët u përket inxhinierëve mekanik në bashkëpunim me inxhinierët e ndërtimit të bëjnë llogaritje inxhinierike sa duron ky lloj material, sa duron kjo lidhje mekanike midis betonit dhe trarit vertikal. Dhe në bazë të këtyre llogariteve, më pas bëhet zbatimi në terren i këtyre barrierëve mbrojtëse. Por nuk mundet që dhe nuk e di nëse i kanë bërë, ndoshta janë bërë këto llogaritje sepse un po flas si duhet të ishte dhe si është realitet, nuk mund të flas dhe të gjykoj dot sepse nuk pa parë projektin, pa parë edhe fazat e zbatimit të këtij projekti, nuk mund të gjykosh apo të hosh. Ka qenë saktë apo jo? Sigurisht nuk i kemi të gjitha palët sot.